Okay. Mirëmbrëma shikues të nderuar. Me ne sot të kemi në Edukagjinas, nga Dobova e Madhe që jeton e vepron prej vitesh në North Shopping. I diplomuar në Fakultetin Juridik në Prishtinë, ndërsa në Suedi i vlerësohet i njëjti fakultet duke i nënshtruar një kurs i 3 muajor. 1987-1899 ka punuar në gjykatën e Qarkut në Pejë. Në mes viteve 89-91 ka punuar në komunën e Pejës. I larguar dhunshëm nga puna me 28 nëntor të vitit 1991. 3 qershor, 92, largohet nga Kosova dhe vjen në Suedi. Aktivizohet në fondin 3%. Ishte mësues i gjuhës shqipe, themelues dhe udhëhes i shoqatës Iliria në North Shopping. Në Suedi punësohet në komunën North Shoppingut, ku edhe sot është punonës i asaj komune. Shikues të nderuar, me ne sot është Faredin Berisha. Përshëndetje Faredin, mirë se erdhe. Përshëndetje dhe për ju, i nderuar i bashkim, përshëndetje për stafin e televizionit Alpste dhe përshëndetje për të gjithë shiquasit e juve në këto ditë vështira të pandemisë, ku gjithë jemi prekur në aspektin psiqik, mental, po edhe dikush tjetër në aspektin tjetër. Shpresojmë që të kalojmë sa më lehtë në përgjithësi, si në Kosovë, Shqipëri dhe në gjithë botën ku veç ka përfshirë kjo pandemi tani. Faredin, si është situata sonë të andenga në North Shopping? Po, gati si çdo kund në qytetet e tjera të Suedisë edhe këtu, sigurisht ekipet emergjente të mjekësisë janë në punë të tyre. Kemi marrë si qytetarë këshillat e organeve dhe të entit të shëndetit publik, edhe të organeve komunale dhe të gjitha institucionet tjera që janë kompetente për të na ofru këshillat edhe sugjerimet të reagojmë këtë situatë. Ka të prekur edhe në komunën tonë, por numri tyre është i vogël, është duke e zhvillu gjithë shka pa panik, njerës qytetarët në të i përmbajt vetë distancimit edhe mbajt e si gjithë personale edhe të gjitha rekomandimeve tjera, në njërë që të pengojmë virusit, sa më shumë që të shpërndahet edhe shpresojmë të kalojmë, sa më qetë, sa më pak pasoja për gjithë. Faredin, pikrisht me datën 28 nëntor të vitit 91 u largoven nga puna, nga regjimi serb. Kjo përqon me i datë shumë historike. Pse ndodhi kjo? Vërtet, kështu ishte ndëruar i bashkim. Ishte situatë të ndosër, ishte situatë të vështirë në mbarë Kosovën. Regjimi serb e asoj kohë veç kishte pregaditur planit e tyre për friksimin, për ndërmarin masave represalive nga ndaj të gjithë intelektualve shqiptarë në mbarë Kosovën, kishte masat të tëra të cilët i kishin aplikuar për suprimimin e ligjeve të që ishin ekzistuese në Republikën ose në vërtet në krahinën e Kosovës në atë kohë. Kishin larguar nga puna intelektual, profesor, universitetësh, punëtor, postash, policë të shërbimit atëhere, por edhe shumë intelektual të cilët punonin në për komunë apo në për organit tjera gjyqësore. Ishte diçka e planifikuar. Pikrisht në 28 nëntori ishte një qëllim i tyre që të dalë me një provokim të hapur ndaj intelektualëve të Kosovës, nga se në atë kohë kishin përgatitur që ta lansonin një deklaratë mbi lojalitetin të cilën duhet të nënshkruheshin punëtorët administrativ. Kështu që mos në nënshkrimi i asaj deklaratë mbi pranimin e lojalitetit ndaj organeve, ndaj Serbisë në atë kohë, kishte si pasoj largimin e njëhershëm ose pushimin e njëhershëm të marrëdhënies së punës. Unë isha nga ata që nuk e nënshkrova, e bojkotova nënshkrimin e asajna, edhe pasojat ishin të dukshme, do të thonë pushimi i marrëdhënies së punës. Faredin, ju keni mbaruar juridikun në Kosovë dhe ju deshen vetëm 3 muaj kurs për të vazhduar fakultetin këtu. Si është e mundur sepse sot se ekziston një gjë e tillë? Po, kësisoj bashkim, në Suedia është një vend i cili ofron mundësi, edhe unitarën gjatë gjithë kohës, kur kam fillu mësimin e gjuhës suedeze në nivelin e parë, që është konvuks, ose suedisja për të huaj,
në nivelin komunal, pastaj suedisht si gjuhë e dytë, në ndërkohë me lejen e entit përpunësim, kom shku në bibliotekë dhe kom mësuar për terminologjin juridike, ko pas kohë. Pastaj deri arritja deri te roli i inspektorit të alkoolit me siguri ka bërë që kam kaluar dhe mjaft kurse të ndryshme interne përmes organeve komunale ku kam qenë punësuar tash 20 vite. Do të thon 4 vitet e para kam punuar si social sekretar, i thon të si punëtor social, ku kam bërë llogaritjen e mjeteve ose ndihmave personave të papunë, mjeteve sociale, mjeteve para, edhe jam kujdesur për mundësim e introduktim të aty në personave. Fajdin. Do dalim këtu pastaj, do më thonë thjesht, do më thonë deshe me edit se si ka mundësu, në, si ka qene mundur në atë kohë, do më thonë që të vazhdohet një fakultet, të njët një fakultet i asaj kohë nga Kosova, nga që sot nuk ekziston një gjëtje. Unë është në fillim, kom qenë një gëzuar që kom mund të marrë dokumentet originale bashkë me vetë kur kam marrë të redi, edhe kom dërzuar për mes entit për punësimi, kom dërzuar në entin e arsimit të lartë shtetëror në redi, të cilët e kanë bërë vlerësimin ose validerimin e tyre. Kom pas fatë që në Kosovë kom dhënë provimin e judikaturës edhe provimin e profesional, këto dy dokumente në kanë ndihmuar me të madhe që numri pojenave të arrinë në një shkollë bukur të lartë, kështu që kom fitu të drejten e juristit, kandidat juristit, ojnë të kandë jurist, kështu që kom pas fat edhe sukses në këtë drejtëm. Keni qenë edhe udhëheqës i 3% në Suedi. Sa ka qenë e vështirë? Sepse kanë qenë disa rryma në atë ko, dhe 3% që dikur kalojnë në vendindja thret, në fondin vendindja thret. Mirë po më duket që ju keni qenë para asaj e kohë. E keni pas problem me komunitetin atë kohë? Po, bashkimet vërtet nuk ka qenë lehtë. Unë kam ardhë në Suedi bashkë me shoqen time, bashkë me bashkëshortin Kumrien dhe me djalin tim të madh, Drilonin, i cili tash ka mbush më shumë se 25 vjetë. Atëherë ishte vetëm 2 muaj. Ardhja ime ka sjellë se direkt në Hufash, ka qenë një qytet e vogël në Gästrikland. Edhe atje kom pas rastin të takona me Shkombin Hatipin, një aktivist shumë i mirë, i dalluar, njëri me universitet, përgatitur universitari nga Prishtina. I njëjti mulje e qëndrimi dhe nevoja i imponon ke që dikush tjetër ta merë përgjithsinë në grumbullimit të 3%. Pata shancën ose rastin ose du më thonë përkrajnë në bashkët dhe të arve që ishë në azil kërkus në atë ko, që unë ta marë atë dytyrë që ishte mjaftë komplekse, mjaftë e vështirë, sepse njerës të ishin mendima sociale, askush nuk ishte të arë në vetanake, mirë po ja kemi dalë që aty këti grumbullojnë atë mjetë në njërë sa so kemi mujtë, të dërzojmë fondin qëndror në Malmë në atë ko, edhe të mojmë një kontakt regullt me fondin qëndror në Malmë. Kështu që gjdo muaj kemi dërzu në njërë të regullt, ato shumë parar që jënë mledhë, kemi deklaru me emra, me bjemra, na i kanë dhënë listat si dëshmi, kështu që ka kalu pa ndo një problem, po me një vështërsi. Në Malmë keni dërzuar, do më thonë, të Mohamed Shatrin atë kohë, po jo? Po, ishte ndjeri Enver Camaj, si ishte arkator i 3%-it, ndërsa ishte komisioni i 3%-it në krye me doktor Mohamed Shatrin atë kohë, edhe me aktivist tjerë, nështë nuk i di gjithë me emna, mirë po më kujtojt i ndjeri Enver Camaj, i cili gjithmonë në nëshkrujte fakturat që në dërgojshin si dëshmi Rapa e njofsha dhe ma përpara edhe ka qenë një punë vërtet voluminoze dhe shumë e mirë e komisioni 3% që të natë ku një organizim i jashtëzakonshëm. Kjo me kalimin e kosë, zhvillimi i nevojave në Kosovë, bërë që krahu i luftes të kishte ma shumë nevoj për para konkrete direkt në frontin e luftës, kështë që na vendosim që të i dërzojmë tollat edhe për fondin 3% edhe për fondin e revendlindja të duke menduar se
shpejt dhe të bëhet një koordinimi dy këtë një fondeve dhe mjetët dhe të dërgohen aty ku është e nevojshme ma shumë. Ajo është punë e tjetër kujna mirë, po na u mundoheshin të avojmë punën tonë që u kërkoj ke për një në teren atë kohë. Pare dhe në ju dhe jeni udhëhec, përveç se jeni udhëhec, jeni edhe themelus i shoqatës Iliria Nord Shopping. Si është e mundur që e keni marrë gjallë ka gjatë dhe gjithë kohën keni dhënë fythë me këtë shoqatë? Po, nuk ka qenë letë. Me Hofosh këmë qëndru dy vite në pritjet e leje qëndrimit atje. Ndërkohë jem angazhu në një shkollë të improvizu me Shqipe, me qëllim që fëmit tonë, të cilët numër të madhë familjet mërshin leje, mërshin përgjegje negative në kërkesën për leje qëndrim, edhe një pjesë e madhe dhe të rëshin të shkujnë me tutin në shtetet tjera të Evropës apo të kthejnë Kosovë. Në atë kohë kemi organizu një shkollë Shqipe të improvizuar, ku me të vërtet kemi edhe një kontribut të mirë. Në majtë në 94-tës kemi marrë leje qëndrimit edhe kemi ardhë në Nord Shopping. Me ardhën tim në Nord Shopping kemi taku me një grup entuziastësh të beqarë, njërës pa familje të cilët ishin lodhë nga dezinformacionet e ndryshë, për mësën nga fjallët e rana për shqiptarët, sepse kishin në ndalë, do më thonë, termet ndryshme se shqiptarët nuk janë aqë pozitiv, janë popull problematik që kanë hajnin paka shumë edhe kështu. Për me e thy atë thënje edhe atë pasqyrë negative, e pam të arsyshme të kryojmë një shoqatë kulturore e cila do t'i mbledhë të gjithë shqiptarët me qëllim të ndrimit të imazhit, prezentimit të imazhit pozitiv për shqiptarët në përgjithësi në Suedi edhe në përgjithësi. Kështu që morëm iniciativën dhe e filluam ndërtimin e shoqatës, atë themelimin e shoqatës Iliria në vitin 1995. Unë pata rastin ose pata, dhe më thonë, respektin e bashkëdhjetarëve dhe u emrova kryetari i shoqatës Iliria, bashkë me një kryesi njerëz shumë pozitiv, shumë të çmuar, të cilët kontribuan që shoqata me të vërtet të marrë përgjegjësi të veta edhe të ndikojnë në ndryshimin e imazhit pozitiv. Qysh në atë vit kemi krijuar ose kemi organizuar një javë të kulturës shqiptare në Nord Shopping, në bibliotekën e qytetit. Ajo javë e kulturës është kalon gjurmë shumë pozitive në gjithë regionin Ostër-Jutland, ku ne banojmë edhe jetojmë. Është karakteristikë se në javën e kulturës shqiptare kemi thirrur të gjithë intelektualit shqiptar që jeton në Suedi, artist, piktor, përfaqësues të konsulatës të ambasadës të Shqipërisë në atë kohë, njerëz miq të kulturës, shkrimtar, artist, piktor, gjithë të tjerë. Java kulturës ka dhënë një bujë të madhe, nuk kemi bërë klasifikimin e rrymave apo përkatësive apo simpative politike, po të gjithë kanë qenë të mirë se ardhën dhe kanë dhënë kontributin e tyre në vërtet maksimal. Për çka jemi falënderues edhe sot mbas 25 vitesh. Më vjen mirë. Ju keni filluar realisht punë për herë të parë në Nord Shopping, në komunën e Nord Shoppingut, si sekretar social. Si ke mundur, do më tonë një shqiptarë të ta merë këtë zënë punë? U desht në pasë shkollë apo intervenim? Po, bashkim fytje shumë interesante. Unë, si gjithë të tjerët, jam lemru në entën për punësim si i pa punë atë ko, mirë po ka qenë piksunimi im që të fitoj identitetin tim profesional, sepse integrimi është një proces shumë multikompleks, që ka një fillim, po asnjëherë nuk ka ndonjë mbarim, do më thonë është një proces jetësor, edhe në këtë aspekt, unë kam fillu të shkojnë në përkurset që mi ka afruenti për punësim. Ka qenë e rast që një dit maj ose qëshori ashtu dikun, maj ka të qenë sigurisht, kur kom një telefonat prej një shefit të zyres për të ri të entit social,
Edhe ka thonë që jemi interesuar me të kontaktu, sigurisht shënimet i kanë marrë prej entit për punësim, edhe ka qenë një bifasie imi jam me të vërtet. Kam shku një intervju edhe bazë bisedënve që kemi pasë, kam marrë, ma kam rëfu një vend pune në cilësin e ngëllitjes e kvalitetit social në atë kohë ka qenë që titullë, në afatin prej 9 mujsh. Pastaj, me kalimin e kohës, koha shkoi shumë shpejt. Sodes janë njerëz tipi hapur, shumë konkret, edhe më kanë ofruar më një herë punën konkrete, sikur se ata që kanë punuar vitet e tëra, sigurisht me mbikëqyrjen e një kolegu aty në afërsi. Edhe kështu që kohë pas kohë jam zhvillu, kam marrë në atë nivelin gati thujet të barabartë me kolegët e mi. Mas kalimit afatit 9 mujor, më ka ofru mundësia e vazhdimit edhe për një vit, edhe kështu në njërë kontinuele edhe 2 vitet e tjera, edhe si pas regullave, në qovë si ke punu 3 vjet në komunë, atëre ta kanë statusi punëtorit regull. Konfituat status për me shku matë të tje. Sot vazhdoni me qenë punëtor komunal akoma, po. Cili është puna jote momentale që bëni në komunë? Për në kalu dhe në punën momentale, mësot si inspektori alkoholit, e kom ndru edhe 3 punë tjera, kanë qenë me të vërtet punë shumë interesante, 4 vite kom punu si konsulent për punë, në jenë në zyre në tregut e punës poshtë të komunës në Shopingut, pas 4 vite aty kom kalu në jenë për të huajt, në më thënë edhe në kohadrët komunës ka qenë një zyre, ku ka punu për integrimin e të hujve që kanë marrë që ndërimin komunën e në Shopingut, edhe në Suedi kuptohet, edhe kom punu për 4 vite aty. Mbas asaj pune, kam marrë po ashtu nga një shef një propozim që të kaloj si inspektori alkoholit në shtator të vitit 2011. Dhe me thonë që nga vitit 2011 punoj si inspektori alkoholit në komunën në Shopingut. Kjo punë ka të baj ose lidhë me një strategji edhe në nivelin nacional suedez, edhe në nivelin lokal, dhe me thonë quhet ANDT strategi, strategia anti-alkohol, dopning, narkotika edhe tobak, dohan. Do më thonë, përvojat e më pashme, përgaditja me profesionalin nga vend lindja, më kanë një mu që kaloj ma të kutje edhe ta marrë këtë përgjithsi edhe këtë besim. Si instruktori alkoholit, jeni gjithmonë në teren apo punën nga zyra? Jam inspektor i alkoholit, vetë fjala inspektim është thuja si internacionale në aspektin që bëjmë inspektimin e organ, e lokali, do menoj, që kanë leje qëndrimi, që kanë leje për shitjen e alkoholit, bëjmë procedimin e të gjitha procedurave për dhënien, lëshurin e lejeve, objekteve hoteliere, klubeve të nocë, shoqatave të ndryshme, personave juridike dhe fizik, dhe më thonë ata që bëjnë kërkesë për shitjen e alkoholit, ose në mënyrë permanente, ose në mënyrë të përkohshme. Pastaj kjo leje... Në sa faza ndohet kjo leje? Kështu, procedurat janë mjaft komplekse, janë mjaft serioze, edhe unë gjithmonë kam dëshiru që to procedurat në Kosovë të aplikohen. Kom qenë në studion këtë vë në Kosovë, ku kom qenë intervistuar dhe kom pas dëshirë që të provojat suedezit i sjellin në Kosovë. Kom pas shansin edhe rastin që në vitin 2014 me 4 inspektorët e alkoholit nga Suedia me iniciativën e tyre për 7 ditë ta vizitojnë Kosovën, ku kam përzgjedhë Prishtinën, Pejin dhe Istogun, për të dërguar përvojat suedeze në Kosovë, në këtë lami. Sa i përket dhënjes së lejes, tash procedurat janë mjaft komplekse, mirë po janë procedurat e cilat çesin në pa përshtatshmërinë personale edhe përshtatshmëri financiare të subjekteve juridike të cilët kërkojnë leje për shitjen e alkoolit. Procedurat janë komplekse nga se kërkohet remis, përgjegjen në remis, dhe më thënë përgjegjen në pyetjet tona lidhë me përshtatshmërinë e personave që janë në atë firmë ose në atë bolag, që i thonë suedez, edhe të personave që janë pjesëmarës të asaj firme, duhet jenë po ashtu ekonomikisht për shtatëshëm. Dhe më thonë, është një
verifikim i përshtatshmërisë tyre edhe financiare edhe personale. Do më thënë nëse X personi e ka një firmë, a i duhet pa jetë të merë lejën e alkoholit? Po, bashkim, së i di e ka sistemin e monopolit lidhur me shitjen e pijeve alkoholike që është gati unik në botë, edhe, dhe më thonë, konkurenca e sistembulaget se këti monopolit pijeve alkoholike është e kontroluar për mes ligjeve, është ligjë mbi alkoholin, që në kapitullin e 8, paragrafi 2, aty fillon dikon me procedurë, dhe më thonë, aty janë të parashkruar procedura e lëshuarjes apo dhenjes se lejes për shitjen e pijeve alkoholike. Në këtë rast një shoqëri aksionare, një firmë shoqëri aksionare, duhet ta merr lejen e alkoolit kompania, firma apo pronarja se firme? Jo, gjithmonë personi juridik është ai që e merr lejen për shitjen e pijeve alkoolike. Në atë person, në atë subjekt juridik, sigurisht janë personat fizik që kanë pjesë të aksioneve, janë të ndara, diku që ka 25% ose 50% edhe në barit sa janë, sa pjesëtar janë. Ata e bëjnë kërkesë përbashkët në amën të personit juridik, edhe na vlerësojmë pastaj se cilin person që është në atë kompani, vlerësohet përshtatshmëria e tij personale, do të thonë nga enti policisë, policia na dërgon me shkrim që ky person nuk ka ndonjë pengesë për me shitë alkool. Pastaj zyrja e tatimeve s'ka të verket, na i dërgon po ashtu regjistri nga regjistri i tyre, shënimet dhënat për secilin individ që është pjesë i kompanisë, pjesëtar i kompanisë, se ky person nuk ka qenë i përfshirë ndonjë kompani tjetër e cila ka shkuar në falimentim më parë, ose këta persona kanë realizu mjetet e tri vitet e fundit, mjetet e vetanake, dhe më thënë kanë pas të hyra, dhe duhet që është në rëndësi, është posedimi i lejes për atë objekt, dhe më thënë pronari, e që e disponon lokalin, duhet të katë një kontrat për këshfridzusin e lokalit, duhet po ashtu se ka mjaft pika, duhet të kryet një provë, është kukaps provë diturisë mbi ligjin mbi alkoholin, i cila përbohet prej 60 pyetjeve, është njësoj si kurse provimi patent shoferit, edhe prova është ndonjët 4 kapituj, edhe duhet përgjigjit 75% gjitha ato kapituj për të plotësuar kushtet. Edhe, ajo është vetëm një kusht, dhe me thëmë gjitha këto kushtet duhet bashkohen për me e pas drejtën e shitjes pijeve alkoolike. Qofse një për këtë një kushtet nuk është i para pa, më rgoni komunal mundet me armë për fundim që nuk i takon leja. Pa, më takon leja nëse unë si shoqat, ose unë si person fizik, du me bo një organizim vetëm për një natë. A duhet me marrë leja për shqitin alkoholit? Po, në qovë se donë me shqit alkohol, duhet me marrë lejen. Në qovë se nuk donë me shqit alkohol, nuk ka nevoj me marrë lejen. Njën të kushtet e para pame edhe kur nuk ka nevoj për leje. Mirë po në gjdo moment kër vjen pyetje shqitja e alkoholit kërkohet leje organeve kompetente. Për personat privat, për shembull, në qoftë se dikush ka ditëlindje, suedezët zakonisht kur kanë ditëlindje ose martesë, festat martesave, ata në këtë rast mësafir, mirë po bën vaki që mas pije stret duhet me ble me parë. Kështu që në qoftë se është në pyetje shqitja e alkoholit, kërkohet leje. Është shoqatat, është një leje veçantë për shoqata, quhet leja e shitjes alkoolit për shoqata, edhe është edhe e përhershme ose e përkohshme. E përkohshme është për shembull në rast të ditëlindjes, në rast në qoftë se shoqata jon ka vitin jubilear dhe do të shit alkool, në atë fest, do të thotë kërkohet leja. Shoqatat mund me pas lejen e vet të përhershme, që është pak më e butë se sa për restorane, nga se ligji mbi alkoolin i Suedis kërkon që të shitet ushqim, domosdoshmërisht duhet me pas ushqim që ose dhe me shqit alkoholin. Se cilë restoran që shet alkoholin të pakten duhet pas tri para gjela, në menyn e tyne, tri gjela qëndërore që janë ose ngrohtë të kështu, edhe tri deserte. Ajo është minimumi i
me nysë që duhet paraqit për organeve komunale, bashkë me kërkesë për leje. Ndërsa për shoqata, mjafton edhe një ushqim pak më i lehtë në qoftë se servohet, penzohet me një smorgos ose që thonë tani sendviç edhe më i lehtë. Domethënë, po ushqimi është i domosdoshëm të gjitha rastet. Përveç që bëni inspektimin e alkoolit, ju bëni edhe inspektime tjera fare din. Edhe cigares për shembull, sepse alkooli dhe cigaria realisht nuk shiten kudo në Suedi. Është ashtu bashkim i ndëruar, kështu kur japit leja për alkool punon edhe pak shkurt aty sa kalon atë pjesën e inspektimit, sepse organet komunale janë sipas ligjit mbi alkoolin mbi këshyrës ose janë ata që kontrollojnë shitjen e alkoolit pasi që ti ke marrë lejen subjekti juridik ose shoqata ose personi fizik. Përposht komunës është edhe policia organ sipas ligjit mbi alkoolin, organ mbi këshyrës ose kontrollues. Komuna ka mandat më të fort, nga se komuna e lëshon lejen në bazë ligjit mbi alkoolin dhe komuna mund të shkruaj sanksione ose të shqiptoj sanksione administrative, juridike në bazë ligjit mbi alkoolin ndaj atyre që nuk e respektojnë rregullat. Ndërsa policia mund vetëm të raportoj komunën, qofse ata gjojnë diçka që nuk është në rregull, por mund të bëjnë edhe konfiskimin e alkoholit në ato vende ku alkoholi shitet pa leje për kace. Kështu që inspektimi i on bëhet shumë herë ose shpesh, së bashku me policinë lokale, komunale, por edhe me zyrën e tatimeve ko pas kohë. Në spektrin tonë të lëshurjes, të lejes, taktika si pas ligjit 3 mbi duhanin, edhe lëshuarja e lejes për shqitjen e duhanit, pikave të ndryshme. Kështu që në këtë aspekt na bojmë edhe shqitjen, do më thonë lejen për shqitjen e duhanit edhe kontrolimin dhe inspektimin e të njëjtave. Në sa dhe, do më thonë, ose mëjmë me thonë më mirë, ku ka të drejt, ose ku nuk ka të drejt me ushit duhanit? Duhoni nuk ka të drejtë të shitet askund pa leje për kace, pas, pasi që ligji ka hinë fuqi. Subjektet e reja që dojnë me shit juridike, gjithmonë, subjektet e reja juridike që nuk kanë shit për para dohan, tash nuk bajnë me shit dohanin në qofë se nuk kanë marë leje për komunës. Subjektet tjera fariste që kanë shit dohan për para, kanë qenë të obliguar që të bëjnë kërkesën për shitjen e duhanit deri në muajin shtator të vitit kaluar, edhe ata kanë vazhduar me shitjen e duhanit, mirë po procedura tash i vendos që ai plotësojnë kushtet apo jo. Në qoftë se plotësojnë kushtet, ata vazhdojnë me shitjen e duhanit, ndoshta ata që nuk kanë shitur përpara duhan nuk kanë të drejtë pa marrë leje për kaçse. Ne zhvillojmë procedurat aktuale dhe kështu që i njoftojmë të gjithë ata që kanë bërë kërkesë komunës që i takon e drejta e shitjes së duhanit. Pastu fajdim do më kthej edhe një herë te alkooli, sepse është një pyetje që besoj që i intereson edhe shikuesit. Sa kam të drejtë me pi alkool unë dhe me ul në timon, me vozit makinën? Bashkim në Suedi është zero tolerancë, edhe unë pa unal në promila, po tham në Suedi është zero tolerancë. Nuk mundesh më thoni kum pi një birë lehtë ose të fortë edhe nuk edhe bën me vozit. Aty varet konkretisht prej instrumentit që ka policia dhe ata vendosin në rastin konkret. Mirë, po në Suedi është zero tolerancë për alkool. Timoni edhe alkooli janë dy sene diametralisht kundërta. E thot ligje apo ma ligje? E thot ligje apo faredini në këtë rast? Ligje e thot ashtu, one bështetën ligje, është zero tolerancë. Pastaj njerëz të lexojnë aty që mundi me pi një birë, kle që është folë këll, nëse 3.5 e diçka. Nëse në rregulloren e komunikacionit thotë që lejohet deri në 0.2%. Sa është e vlefshme kjo? Ajo është e vlefshme. Sipas rregullorit trafikut ajo është e vlefshme aty në limitet. Mirë po, unë si inspektori alkoolit thon që timoni edhe alkooli është zero tolerancë. Faleminderit Fajdin. Fajdin,
Mendimi juaj për televizionin Alp, se televizionin e parë dhe vetëm shqiptar në Suedi? Me vërtet është një televizion që ka herë ju ka dashtë diasporës shqiptarën për gjithësi, edhe në veçanti, diasporës shqiptarën në Skandinavi, e cila besoj që ka qenë mjaft aktive në gjitha fushat, në gjitha sferat e jetës kulturore. Është një drejtare ka herë kërkuar, është një drejtare që në ofron edhe me vendlindjen, edhe me adheon tonë, Shqipërinë edhe Kosovën, po është një drejtare që në ofron me të gjithë njerëzit, në njofton me të gjithë njerëzit, intelektual edhe profesioneve të ndryshme, të cilat kanë bërë punë, po bëjnë punë të mëdhaja, lidhën me integrimin edhe afrimin, ndërtimin e urave të komunikimit edhe të Kosovës, edhe të Shqipërisë, edhe të Suedisë në këtë fazë ku jemi na këtu, por gjithë botës shqiptare. Është një drejtare që meriton respekt, është një drejtare i komunikimit që meriton të mbështetet për krahët nga të gjithë ne, nga se pika bëhet pusi, thujnë, dhe kështu që gjose gjithë se cili kontribon pak për Albsen dhe jetë një modeste, kem nevoj për jetë gjatjen e këti televizioni. Fajdim, shprej konsideratën fund, time, respektin. Fëndet shumë. Në fund, mesajë juaj për të reshikusit tanë. Bashkim është kohë e vështirë, me të vërtet, kohë pandemie, një diçka e papritur, një keqe e papritur që ka bezdis të uja gjithë planetin tonë. Kosova është e lënduar, ka qenë e lënduar, mirë po me vetë qëndrim, me vetë besim, me përmbajtje, me disiplinë, me higjienë, me gjitha këto shpresojmë që të kalojmë këtë keqe. I dëshiroj shëndet të gjithë dëgjuesve, të gjithë shiquesve të televizionit Albse. Urojmë që kjo pandemi kalohet me pasoje sa më të vogla, t'i kthejmë normalitetit, nga se pasojat do t'i vrejmë shumë të gjithë ne, gjitha bizneset, edhe në shtetet e fuqishme të Evropës, të ketë probleme ekonomike, edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, janë të dukshme sigurisht këto probleme ekonomike. Nuk e di çka t'ju them më shumë, shëndet mbarësi, durim, sabri ka si lavet, kanë thonë gjithmonë bavallar tonë, ju urojmë që të kemi sabër, durim edhe disa javë ose disa muaj. Sigurisht që ne bashkëndetarëve do na godet më shumë, shpresoj që të hapin kufit, sepse ne gjithmonë kemi shku në Kosovë, në Lindje, atje i kemi mbush baterit tona sociale me energji pozitive dhe jemi këthy për t'i kaluar ta mujtë mundim që ngyrbet në mërgim. Shpresoj që do të kaloj gjithë shka mirë edhe të kemi mundësi gjindemi pra larve tonë në Kosovë dhe në Shqipëri dhe kudo që jam. Fajden, fandej që ishëm ne, fandej që ndalë kohën tuaj me teleshikuesit tonë. Ishim me Fajden Berishën, instruktor. Respekt dhe punë mbarë gjithë stafit ju, atje, ku të shireni, edhe ju dëshiroj fat edhe shumë shëndet punë të mbarë suksese në vazhdimësi. Shumë falënderit, Fajden. Pra shikues të nderuar, këtu ndahemi bashkë, ishim me Fajden Berishën, instruktor i alkoolit. Natën e mirë dhe mirëpafshim në të premten tjetër.